Ju përshëndes të gjithëve nga Breaking në Top News, unë jam Dafina Hysa, ju ftoj të qëndroni në shoqërinë tonë, do të jemi në një transmitim të drejtë për drejtë së bashku deri në orën 20. Do të ndalemi tek zhvillimet kryesore të ditës, e në fakt që në nisje do të flasim për ngjarje në mjaft të rëndë, është quajtur në fakt një skandal në oborrin mbretëror. Gjykata e Tiranës ka caktuar dy urdhërmbrojtje të menjëhershme të përkohshme për Prince Lekën dhe ish-bashkëshorten e tij Elia Zaharia, në fakt ende të padivorcuar zyrtarisht, janë prindër të një vajze 3-vjeçare dhe ende në proces divorci. Gjatë seancës së zhvilluar para dite, në gjykat ishte e pranishme edhe zonja Zaharia, ndërsa Leka Zogu i dytë është përfaqësuar përmes avokatit të tij mbrojtës. Në seancë janë shqyrtuar 3 kërkesa për urdhër mbrojtje, përkatësisht të Leka Zogut, Elia Zaharis dhe babait të kësaj të fundit, Gjergj Zeharis, por kërkesa e tij nuk është pranuar. Çifti duhet të mbajë distancë 5 metra nga njëri tjetri, ndërkohë që princi Leka duhet të takojë vajzën e tij të vogël jo në prezencë të Elias, por të dadës së fëmijës. Nga video e regjistruar nga Prince Leka dhe dorëzuar si provë në polici, ngjarja ka ndodhur në rezidencën e Pallatit Mbretëror në rrugën Murat Toftani në Tiranë pas ditën e 5 marsit, ku jeton Elia me vajzën. Ndërkohë Prince Leka aktualisht është larguar nga rezidenca. Oborri mbretëror reagoi duke kërkuar nga policia fshirjen e pamjeve, ndërsa vet policia tha se po hetohet se kush i ka publikuar pamjet e dhunës të filmuara nga vet Prince Leka. Ndërkohë edhe prokuroria ka nisur hetimet për dhunë në familje. Mësohet që një inspektor i komisariatit nr. 1 në Tiranë ka dorëzuar edhe një shkresë zyrtare pranë pallatit mbretëror, ku njoftonte se grupi hetimor kërkon të administrojë pamjet e kamerave të sigurisë. Do diskutojmë që në nisje për këto zhvillime, kam kënaqësinë të kem në studio ish-kryetarin e partisë Lëvizja e Legalitetit, ish-deputet po ashtu e Krems Pahiu. Mirë se erdhët në Breaking. Faleminderit për ftesën. Po ashtu kam kënaqësinë të kem në studio edhe avokatët Margarita Kola dhe Stefan Topalli. Shumë kënaqësi të kemi në Breaking. Faleminderit. Kënaqësia jonë. Dua ta nisim së bashku, zoti Spahiu, ka një urdhër mbrojtje tashmë, po i diskutonim edhe me avokatët, është i përkohshëm, po si pritet të ndikojë? Si është situata aktualisht? Por situata nga momentin moment vetëm do të qetësohet, do të qartësohet, sepse ishte një skandal i paparashikuar, si një rrufe në të kthjellët, sepse gjithçka me kohë që kishte nisur procesi i zgjidhjes së martesës, me mirë kuptim, janë nënshkruar një marveshje për zgjidhjen e martesës dhe një kontrat për qeshtje pasurie, duhet të theksoj që në fillim, sepse si pas ligjit, asgjë nuk i takon për ndarje pasurie, sepse gjithë pronat e paluqme të familjes mbretërore, janë në emër të princit, sepse janë të trashëguara, po do ta diskutojmë më pas, nëse ka pasur edhe një kontratë në momentin e lidhjes së martesës, a kanë kaluar në regjimin pasuror të përbashkët, fakti që kanë një vajzë 3-vjeçare, do t'i diskutojmë më pas edhe me avokatët. Dhe kjo seancë gjyqësore sot për të nxjerr urdhin e mbrojtjes, sigurisht është deri me datën 21 pas 20 ditëve del vërtetimi. Por besoj do ta qetësoj situatën maksimum se realisht nuk ka qenë acaruar situata. Po çfarë shkaktoi këtë përplasje? Sigurisht që unë ju më keni ftuar me këtë cilësi sepse kam qenë, jam dhe do të jem afër familjes mbretërore për vetë bindjet e mia personale familjare, për vetë alternativën që përfaqësonte familja mbretërore, sepse duhet ta shohim që në fillim. Këto skena shihen në të shumtën e rasteve pothuajse shpesh. Por mori gjithë këtë publicitet sepse bëhet fjalë për princin Leka, bëhet për familjen mbretërore shqiptare dhe si në çdo gjë, domethënë në segmente edhe të politikës, por edhe të mediave, menjëherë fillojnë të ndahen në opinione, në qendrime dhe mori këto përmasa. Po si të qoftë, është një ngjarje që askush nuk do ta dëshironte, aq më tepër në statusin e familjes mbretërore, që duhet të themi që princi Leka ka rrezaton të gjithçka pozitive në këtë vend. Nuk u paraqit në seancën e ditës së sot me princ Leka, ka probleme me shëndetin? Jo, probleme me shëndetin... Pra u përfaqësua përmes avokatit mbrojtës? Mund të themi zanafillën e se si ka filluar kjo, sigurisht sepse jenë pa vetëm videot, edhe çfarë është komentuar... Ka më shumë sa ajo video që është publikuar? Ka, absolutisht ka, sepse... Princi në kontratën që kanë shkruar me zonjën Ela,
Dhe me tane kanë lanë që gjdo dit, nga 2 orë, të takoje princeshën e vogël Geraldina, dhe të shtunit e djelë në 2 orë të veçanta. Dhe në orën 13:15, ka shkuat të takoje vajzët si kurse për ditë. Dhe në momentin që ka shkuar të dhoma, ose ma mirë në fillim në ngjitje për në katin e dytë, si pas vendeve që ku është dhoma që qëndron në vajza, ka parë një, që nuk shkonte, një raft të hapë. Nërko që ja kishte lanë administratorit të palatit, që mos të prejke as kushte. Deri sepse duhet të theksojmë se ju thatë e kalanë edhe shpinë, që t'jemi transparent me gjithë opinionin publik, princi ka disa muaj që është larguar nga rezidenca, pikrisht për të shmangur në këto, do më thënë, veprime që mund të dilnin, dhe ai ka shkuar pothuajse për ditë për të takuar vajzën. Dhe në momentin që ka shkuar, do më thënë, ka pa një raft të hapur, edhe i ka thënë arsyeja pse janë të hapur këto, ndërkohë që ai srinte te rezidenca. Ka shkuar ke vajza, e ka takuar, dhe vajza për, me datë 22 tetor ka lindur, ditën që ka ndruar jetë Bretresha Geraldin, ka lindë Geraldin e vogël, edhe prandaj edhe emrin e ka. Ajo sot është 3 vjeç e gjysmë. Pra edhe kupton, po çfarë kishte në këtë dollap që shkaktoi? Jo, ajo iku ajo. Do të shkojmë këtu pra, nëse në momentin që ndodhi edhe kjo përplasja fizike. Por duhet ta dini se në rezidenca familjes bretrore është një familje që ka lloj po thona edhe muze, ka edhe vlera të sende me vlera të çmuara. Një pjesë e konsiderueshme ka dalë në fakt. Ambiente të shumta kanë dalë dhe janë publikuar. Që ato janë me vlera nuk janë sotme, janë relike, janë pasuri, domethënë të çmuara, dhurata të ndryshme. Dhe ai si ka marr asnjë, se shtëpia e tij është. Pra kthea ka bërë këtë që ja ka lënë krejtësisht Elias. Dhe në momentin që është takuar me përplasjen, në momentin që është takuar me princeshën me vogël, pra me vajzën, vajza i ka thënë një dy fjalë, vetëm dy fjalë, se gjyshi më ka thënë këtë. Po fjalë ofenduese që unë s'mund t'i përmend këtu në studio, edhe këtu ka filluar irritimi. Në këtë moment i ka thënë princi, a ka mundësi, pra ish virrit, që mund të dilni dhe sipas kontratës unë do të takoj vajzën vetëm. Dhe këtu ai ka filluar ofendimin, e ka tërhequr për gjupi, edhe i ka thënë, jo të dalun, po do dalish ti. Dhe më njëherë ka ndërhyrë që ta nxjerrë për jashtë. Pastaj kështu ka filluar deri në katin e parë. To... Dhe pjesa tjetër që është tuash, pra, kjo ka qenë nisja. Ka pasur situata përplasjesh verbale dhe fizike për para absolutisht. Sa i dite? U kam qëlluar shpesh, që kam takuar njërë tjetërin, edhe kanë qenë krejtësisht të mirë kuptuar për këtë zgjidhje martese, aq ishte e thënë që të vazhdonte, duke të liru her pas here për shumë arsye princi, sepse duhet të kemi parasysh. Familja mbretërore është një simbolik e veçantë për gjithë kombin shqiptar. Dhe prandaj ka ngarkesa të shumë të mëdha, edhe politike, edhe sociale, princi. Dhe princi ka zgjedhur rrugët sepse duhet të jemi transparent me opinionin publik. Në traditën e familjeve mbretërore, mbreti nuk fejohet apo martohet me një bashkombës të tij, sepse i konsideron të gjithë motrën. Po, këtë duhet ta shkëmbejmë në praktikë. Është shumë vonë kjo, duhet ta shkëmbenduar më herët sot ish vahiu këtë. Do të lutem, tash më çon. Se mbreti Zok i ka pasur të gjitha mundësitë dhe ka pasur oferta nga vajzat e personaliteteve shqiptare dhe nuk pranoi derisa erdhi momenti që të martohej me konteshën Geraldina apo një. Dhe kjo i rriti vlerat jo thjesht mbretit Zok, po gjithë Shqipërisë dhe kombit shqiptar. Ah, e ju e kishit për mbretin, në fakt mendova se ju po diskutoni. Jo, për mbretin Zok, për mbretin Zok. Për mbretin Zok. Pra sepse Blenaskrasin. Bretresha Geraldin i dha çfarë, domethënë çfarë emri i dha, çfarë imazh i dha gjithë Shqipërisë. Pastaj në këtë traditë, edhe mbreti Leka. Se nuk shkoi princi. Fal, edhe mbreti Leka, domethënë vazhdoi këtë traditë edhe është martuar me mbretëreshë Suzane që është nga Australia. Dëshira jonë, si mbretëror, si simpatizant, si, dhe më thënë, ne doshim që të vazhdoje kjo të tradit, që princi Leka të fejohi me një pjesare të familjeve mbretërore që ofshin në front, që ofshin edhe të larguar nga lufta e dytë botërore. Nuk ishte e thanë, sepse edhe mbreti Lek ishte në atë kohë gjallë,
Edhe pastaj dëshira jonë edhe sugjerimit ishin për një dy vajzat prekullueshme të dy personaliteteve të larta të Kosovës. Edhe kjo nuk funksionoi. Rugovës, nëse mund të. Tashi nuk ka shmimi i zanë emra, se tashi ka kaluar shumë me rreth këto dhe kjo është një gjë historike. Po historike se unë personalisht bashkë me mbretin edhe princin kena qenë te familja e Rugovës në momentin që kena shkuar. Po dola te kena qenë për vizitë te familja, jo domethënë kryesisht për pjesa ishte takime zyrtare me personalitetet e Kosovës, por dëshira jone dhe traditën e familjes. Po dhe sot përfundimisht doli përfundimisht erdhi këtu. Ti thatë atëherë kur ndoshta jo, jo, po, do të dikonin. Sigurt dëshirën e fundit. Tashi prap megjithse nuk e ndoq që kët protokoll të shkuar, por edhe të trashëguar të familjes mbretërore, ai zgjodhi ato dëshirat e tij dhe u fijua me këtë vajzë që pretendon të qajë njëftë mirë. Dhe duhet ta pranojmë. Bartesa që bëri princ Leka me Elen ka qenë e përmasave jo thjesht kombëtare, po ndërkombëtare, që sigurisht rriti mjaft imazhin e drejtpërdrejtë të princit, po edhe të Elias. Edhe kjo e zbutëm pak atë me qenë se bani një dasë të mrekullueshme. Por jemi sot në kushtet kur çifti është në një, një moment, erdhi një përplasje që në fakt ka bërë një skandal që ka bërë xhiron e botës. Po xhiron e botës sepse domethënë këto skandalet janë për edhe për skupe, po duhet para realiteti. Por princi është një njeri që un nuk jam pavarësisht un kam ato bindje, edhe mbështes familje mbretërore, edhe alternativën mbretërore, edhe nuk jam emocional, po jam shumë racional se e njoh shumë mirë princin. Ai është një njeri i mirë arsimuar, i edukuar, qytetar, i kulturuar, që nuk mund të thosë një fjalë keqe, edhe ju e shifni. Dhe për teleshikuesit dua ta sqaroj që është ftuar edhe zonja Elja, edhe përfaqësues që mund vini në emër të saj, nuk ka pasur një pranim të ftesës, pra që të ta bëjmë të me dije, ta bëjmë të qartë që janë ftuar të gjithë palët e përfshira në këtë konflikt, që ne të mos kemi një qasje të drejtpërdrejtë, një qendrim. Zonja Margarita, publikimi i videos ka pasur një reagim të menjëhershëm nga Oborri, u theksua se videoja nuk është publikuar prej tyre, ka shumë diskutime. Ju si mendoni nga doli kjo video? Tashmë është në proces hetimi edhe nga prokuroria e Tiranës. Shiko, diskutimi mediatik i faktit se kush e nxori videon, si e nxori videon, ka pak edhe atë natyrën e skupit ta bëjmë interesante të ndiqet emisioni e tjera si këto. Un jam avokate dhe un do qëndroj deri në fund derisa të bëhet investigimi kush e nxori video. Un personalisht nëse do mpyesë si Margarita nuk besoj që videon mund ta nxjerri Princ Leka sepse ajo video do ta shoqëroj tër jetën e vet Princ Lekën, kështu që nuk ka pasur asnjë interes për ta nxjerrë atë video. Përderisa marrim të mirëqen faktin dhe me informacionet që kam unë që ndarja e pasurisë po edhe divorci ose zgjidhja martesës janë bërë me ndërmjetësim, pra që ne i quajmë me rënje marrëveshje dakordësie midis palëve. Kështu që s'ka asnjë lloj interes nga ana logjike që të dilte kjo video nga Princ Leka për arsye se nuk ndikon fare. Biles, shpeshherë gjykatat tona e kanë mbajtur këtë qëndrim që dhënia e urdhrit mbrojtjes nuk ka pse të ndikojë në një situatë tjetër juridike, se i bie po shfrytëzoj një situatë juridike të caktuar ose po e krijoj atë situatë në mënyrë që të bëj zgjidhje të një situatë tjetër. Dhe në fakt është lexuar si e tillë. Fakti që në momentin që ndodhi përplasja, princi arriti edhe të filmonte gjithçka ndodhi. Shiko, gjithçka u tha. Në rastet kur ti ndodhesh në një situatë ose në një shtrat që po prodhon dhunë, ti e di shumë mirë që nëse kjo çështje do të shkojë diku në gjykatë ose ti duhet të provosh. Dhe në momentin që atë zoti Spahi u tha që ishte rast i parë. Pra nuk ishte një të mëparshëm që do të thotë pse ishte ai gjati, princi ka për ta filmuar atë që ndodhi. Ta bëni këtë pyetje. Avokate. Jo, kam thënë dhe disa mediave të tjera që më ka pyetur. Nuk mund t'i thuash një personi që pse ai filmoi diçka dhe këtë e ka bërë me qëllim. Jo. E shpjegoi zotria në detaj që unë si di që dhuna ishte duke ndodhur, po zbriste nga shkallët. Në katin e moment, po, ka filluar që më. Një sekond. Unë do ta shpjegoj nga ana ligjore. Po, kurse realisht se ju opinioni publik ka pa vetëm videon. Aq. Dhe mos ishte video zot kishi pas gjatë. Po, po ka shumë. Sepse dhoma ku qëndron vajza e vogël, është e katin e dytë edhe në thellësi.
Dhe në momentin që thashun incidenti si nisi, nga tje deri sa ka zbritur në katëlepar, kanë qenë përplasje, tërheqje me këto rendit, prandaj ajo ka shkaktuar dhe ka, ashtë i detyruar pasaj ka filmuar, për me pasqyru gjithë atë dhunë që ushtron. Pra, duhet par asaj që i themi ne dinamika e ngjarjes, pa. Edhe kolegu e kupton se ku e kam. Pra, ka ndodhur, incidenti ka vazhduar duke u zhvitur, dhe në momentin e fundit, Shkak të përshkallëzimit është detyruar që këtë gjë ta dokumentoj, sepse u bë koshien në atë kohëre, jam në një situatë dhune, po më do dhuna, po agravon, po eskalon, po dhe ka marrë një video. Problemi këtu nuk qëndron me marrjen e një video, se cili ka drejt, si pas kushtetutës, si pas kodit të mbledhi prova për vetën e vetë, në qofë saj do të vërtetoj diçka që nesër e ndjen që pa më ta tjetër, kjo nuk të bën të faqe. Por, problemi këtu për mua është kush e nxori videon. Kush e nxori? Kush e nxori? Ajo është çështje, un jam avokate dhe nuk do t'ja lejoj kur vetes time të flas disa herë edhe si disa kolegë të mi që nxitojnë për ta thënë një gjë të tillë derisa të investigohet. Un personalisht mendoj që nuk ka pasur interes princ Leka ta nxjerrë. A mund ta them fjalën e princit? Por këtë do ta investigoj policia, prokuroria, sepse ju duhet dini një gjë. Vërtet kanë shkuar palët për një urdhër mbrojtje atje dhe është lëshuar një urdhër i menjëhershëm mbrojtje. Gjykata zakonisht e lëshon, e rrallë gjykata nuk e lëshon të menjëhershmin. Ama ligjvënësi ka përcaktuar verifikimin ose vërtetimin e urdhrit mbrojtjes, që do të thotë gjykata shikon pas disa ditësh. Ka prova tjera? Të cilët të më bindin mua që unë vërtet duhet lëshoj një urdhër mbrojtje apo jo? Këtë do ta shikojmë në vazhdimsi. Dhe nga ana tjetër, në 130 i Kodit Penal përcakton dhe merret me dhunën në familje. Në këto kushte policia e ka çuar pranë prokuroris për të ndjekur çështjen prokuroria. Pra janë tre duar që në momentin që ka dalë video, ka qenë policia që ka pas videon, ka qenë avokati dhe princ Leka që kanë pasur videon, ka qenë dhe prokuroria që ka pasur. Po, që ju e përjashtoni kategorikisht princ Lekën dhe avokatin. Unë nuk po them që e përjashtoj kategorikisht. Po, në arsyetimin tuaj, logjikisht. Jo, fjalët e mia korrekte janë këto. Unë vetë në logjikën time dhe juridike dhe njerëzore nuk besoj që ka pasur në interes ta nxjerri. Sepse në një kohë që sepse kam parë disa që e kanë interpretime, në një kohë që çdo gjë është bërë marrveshja si zgjidhja e martesës, si ndarje e pasurisë, është bërë me një marrveshje që palët thjesht e çojnë në gjykat, ajo është titull ekzekutiv dhe si rezultat pasi aprovon gjykata shkon në ASHK bëj regjistrimin e pasurisë dhe të gjitha si këto. Por ajo që është paradoksale këtu dhe askush nuk e thot, ky njeriu dhunohet në shtëpinë e vet. Ka diçka? Po, zoti Topalli, njësur edhe nga eksperienca të mëparshme. Me lejo që shpjegoj vetëm dy hapa. Po, nuk është rast i parë që dalin pamje apo materiale të tjera kur janë në proces. Nuk është rast i parë, sigurisht nuk do të jetë rast i fundit. Si mendoni ju, nga kanë dalë këto pamje? Këtë pamje burimit duhet me zbulu vetëm një që quhet organi i akuzës e para. Dhe të shia përkatë se grisht Prokuroria e Tiranës, një e para. Duhet shëroj vetëm dy detaje teknicienë shumë që thjeshta. Urdhri mbrojtjes dhe dhuna në familje. Ka e problem shumë mallor. Këto dy veprime janë të lidhura me njëra tjetër në mënyrë automatike. Ndryshe nga divorci, sepse divorci, për çdo divorc që bëhet në Republikën e Shqipërisë, nuk është të thonë se duhet me kërkuar dhe mbrojtje dikush. Shkohet e bëhet kallëzim në policinë e shtetit, pranë komisariatit përkatës që ju keni qëndrimin, dhe nga aty për dhunën familje, dhe ky hap ka ndodhur. Po shohim dhe po del hap mas hapi nga informacionet që ju na jepni. Në bazë të atij kallëzimi që është bërë në komisariatin nr. 1 të policisë së Tiranës, është lëshuar më njëherë edhe urdhri i mbrojtjes. Mënda 24 orëve, mënda 24 orëve, jo oficeri policisë zyqësore, po inspektori dërgon pranë gjykatës përkatëse ku është vendbanimi, pranë gjykatës përkatëse, përsa e përket lëshimit të urdhrit të menjëhershëm të mbrojtës, i cili është provizor, duhet theksuar. Po, e theksoi dhe kolegja juaj. Po, në shtesë. Pra, këto janë dy veprime juridike, të cilat janë të lidhura ngushtë me njëra tjetrën. Ndryshe nga divorci, si që parashtrova, që mund të jetë lidhur me dhunën familje, por
nuk është i lidhur me urdhën e menjëherës mbrojtjes, sepse ka një dhunë familje, çifti divorcohet. Këtë drejtë se kësoja. Përsa i përket burimit të videos, përsa i përket gjërat të tjera, nuk është problemi shqiptarëve që të dinë problemin e burimit të videos. Jo, problemi shqiptarëve është më shumë. Ky është një problem në këtë rast, apo në rastet e tjera, avokat? Ka një problem sepse shkon në shkon. Jo, jo, ka një problem. Nuk është problem i shqiptarëve. Jam dakord se të tamaroj. Jo, ka një problem sepse ti shkon në policia atje ku supozohesh të ta ruajnë atë provën e këtë dhe ty të del pastaj i bie që ne mos shkojmë asnjëherë në polici sepse ne na del informacioni që çojmë. Dalin të dhëna shumë sensitive që arsyetimi të cilin duhet ajo balanca përpara ta çoj apo mos ta çoj. Arsyetimi të cilin unë do bëja është shumë i thjeshtë. Nuk është një problem i madh që doli një sekuencë e për hallin e shqiptarëve. Problemi i shqiptarëve është që asnjë provë e tyre nuk mund të jetë hermetike e depozituar. Pikërisht. Pra po shkonin në ditën lindje me atë që tha edhe kolegja juaj Kola. Se unë doja të arsyetoja këtë gjë. Një e para. E dyta, sigurisht që është bërë mallore, sepse kemi të bëjmë me një familje mërtërore. Unë duhet di nga zotria, i cili është pjesë e oborrit tashmë, të mërtërisë. Jo, s'jam pjesë e oborrit. Një mik, një mik e prezantoi veten që në fillim si një mik i familjes. A ka kamera ajo shtëpi? Në vendet sa. Po e tha moderatoria që ka vajtë policia, ka marrë dhe ka... E para, në momenti që... Ta shpikojmë edhe publiku, në? Po ka patjetër kanë vajtur për t'i sekuestruar apo jo? Po, më lejoni, më njoftoi nga regjia që kemi në këtë moment në lidhje të drejtë për drejtë edhe gazetaren e Top Channel Doriana Bezat, e cila e ka ndjekur nga afër gjatë ditës së sotme atë çka ka ndodhur. Doriana, përshëndetje. Përshëndetje Dafina, faleminderit për ftesën. Faleminderit që pranove ftesën. Nuk dinë se na ke ndjekur në pjesën e parë me të ftuarit. Un kam në studio po i prezantoj shkurtimisht zotin Ekren Spahiu dhe avokatët Margarita Kola dhe Stefan Topalli e po diskutojmë pikërisht mbi atë çka ka ndodhur. Videon e publikuar një ditë më parë, burimin, nga doli kjo video e mbi të gjitha se çfarë po ndodh me hetimet në lidhje me këtë rast. Në fakt kanë qenë orë intensive për komisariatin nr. 1 edhe për prokurorinë e Tiranës për këtë ngjarje që shkaktoi një zhurmë të madhe për shkak të personazheve që ishin përfshirë. Nuk është një rast i izoluar që është një rast të dhune në familje që regjistrohet në kryeqytet, por fakti që u shoqërua me një video e cila u bë virale dhe për shkak të rëndësisë që kanë personazhet, kjo ngjarje ishte e kryefjale e mediave dhe e portaleve online. Paralelisht me rastin e hetimit të dhunës, për të cilin është të shprehur dhe gjykata që ka dhënë urdhër të menjëhershëm mbrojtje për të dyja palët dhe ka vendosur një distancë të qëndrojnë lart njëri tjetrit 5 metra dhe ka rregulluar po ashtu marrëdhënien se si do të kryhet takimi mes princit dhe të bijës, që do të jetë në prezencën e Dadus dhe jo të Elias. E qartë, po 5 metra mund të jetë edhe ambienti një dhome, pra mund të jenë në të njëjtin ambient sërish. Por në takimet të mos bëhet në praninë të Elias, që presupozon sipas gjykatës që Elia të qëndrojë në dhomën tjetër dhe jo në dhomën ku do të kryhet takimi i princit me të bijën. Ndërkohë që paralelisht vjen hetimi i prokurorisë ku përveç akt ekspertimit që ju është bërë personazheve të përfshirë, qoftë Gjergj Zaharis, ashtu dhe Elia Zaharis dhe princit Leka për dëmtimet që kanë, që pretendojnë se kanë nga dhuna ushtruar nga njëri tjetrit, po kërkohen dhe prova shtesë dhe gjatë ditës së sotme inspektor të komisariatit nr. 1 ka shkuar në pallatin mbretëror ku kanë çuar një shkresë zyrtare ku njoftojnë se grupi hetimor kërkon të administrojë pamjet e kamerave të sigurisë të pallatit për të hedhur më shumë dritë se çfarë ka ndodhur pas ditën e datës 5 mars, kur është regjistruar dhe episodi i dhunës, ku të dyja palët pretendojnë se janë dëmtuar. Arritët të kishit një kontakt sot Doriana me Elian, e cila ishte pjesëmarrëse në seancë në gjykatë? Gjatë ditës së sotme, unë kam qëndruar nga ora 9:30 deri në orën 2 në pallatin mbretëror, jam takuar me stafin e që punon aty, me Dadon, me voglushën 3 vjeçare që ishte gjithkohon në obor, por me Elia nuk ka marrë dot kontakt sepse ajo ka qenë në gjykatë duke ndjekur seancën për dhënien e urdhrit të mbrojtjes dhe nuk ka pasur kontakt, pavarësisht se kam insistuar vazhdimisht nëpërmjet telefonit, kemi një kontakt
qoftë me Princin, ashtu edhe me Elian, po deri në këtë moment nuk kam arritur të kem një ur komunikimi me të dy. Vlen të theksohet po ashtu dhe hetimi që po bëjnë autoritetet për nxjerrjen e videos, ndoshta pak edhe në komunikimin para se të hyja në live në studion tuaj që kuptova se të ftuarit t'ja hedhin fajin policisë dhe e bëjnë të mirëqen që video ka dalë nga policia, ndërkohë që ka një hetim të agjencisë së mbikëqyrjes policore që për ta sqaruar, Doriana, në analizën e tyre Princi Leka nuk kishte asnjë interes për ta publikuar këtë video. Logik. Dhe rrjedhi mish pra policia ka dhënë rrokurimet. Në këtë pikë vini dakord të ftuarit, pra jo absolutisht nuk mund të po. Ne kuptoj, më lejoni që të them edhe unë optikën time, si gazetari që ndjek policinë dhe ngjarjet e aktualitetit, kjo video nuk doli nga asnjë gazetar i cili ka kontakte të drejtë për drejta me grupet hetimore, të jo të një rasti kaq le të themi të një vepre penale të vogël, siç është dhuna në familje, pavarësisht se precipiton ndonjëherë edhe më rënd, por nuk ka dalë nga asnjë gazetar i cili ka kontakte me këto institucione, por ka dalë nga një portal i cili kishte gjithsej 600 ndjekës, dhe më lejoni ta mbaroj, dhe ky portal edhe më herët kishte nxjerr lajme ekskluzive nga Pallati Mbretëror duke i cituar si burime. E qartë, po gjurmohet kush fshihet pas këtij portali, është arritur të zbulohet diçka? Sigurisht grupi hetimor i ngritur nga agjencia e mbikëqyrjes policore po kryen verifikimet e veta, ndërkohë që edhe unë si gazetare sot i kam hyrë verifikimit të burimit të kësaj video dhe më rezulton se dhe faqja e Facebook-ut dhe faqja e YouTube-it ku hodh si ekskluzive kjo video gjatë ditës së djeshme është çaktivizuar. E qartë, është e vetja nga portalet që është aktivizuar në dyshim nga të tjera që kanë publikuar. Nga ana tjetër, dua të theksoj se grupi hetimor i komisariatit numër 1 ka marrë si provë materiale të dorëzuar nga kazuesi Leka i dytë një USB. Jo një material video të hedhur me telefon, por një USB. Dhe videoja që ne pam të publikuar është e kaluar me telefon dhe jo e xhiruar mbi një ekran kompjuteri. Gjithsesi kemi një deklaratë zyrtare të policisë së Tiranës që thotë se nuk ka dalë videoja nga ky autoritet, ndërkohë që edhe prokuroria në njoftimin që bëri gjatë ditës së sotme ku njoftoi se kanë nisur hetimet për veprën penale të dhunës në familje, sqaron gjithashtu se në momentin kur është administruar si provë nga ana e prokurorisë, çësia ka qenë pa hapur dhe ndërkohë videoja ka qenë duke qarkulluar në mediat online, që kështu dhe përgjegjësia ndaj prokurorisë largohet. Prokuroria, policia nga ana tjetër ka larguar përgjegjësinë nga vetja. Mbetet që agjencia e mbikëqyrjes policore të kryejë një hetim të thelluar dhe të japë një përgjigje se kur ka dalë video. Po. A mund t'ju ndërhyj? Patjetër. Absolutisht, këto jam të thënë janë citimet e Princit që jam kontaktuar, nuk kam as nga të lexuar as nga të parë. Ai konkretisht për këtë thotë këtë version. Sa ka dalur nga rezidenca e familjes mbretërore, ka shkuar në komisariatin numër 1. Dhe me personin kompetent, është takuar, edhe i ka thënë, do të dorëzoj një shkres, edhe një USB. Dy USB, originalin e ka Princi vetë, dhe tjetin ja ka dorëzuar në polici. E ka disponuar dikush tjetër nga uhorri? Absolutisht, po thëmë, do më thënë, këto jenë të fjalë të Princit. Pra, dhe i ka kërkuar një mirëkuptim. Ju lutem, i ka kërkuar një mirëkuptim. Sapo e sqaroi zonja Bezatë. Po fal, nuk e ka ndarë me të tjerë. I ka kërkuar një mirëkuptim. Këtë do ta jap krejtësisht si provë ndaj dhunës që është ushtruar dhe duhet të ruhet konfidencialiteti. Pra, kjo ka kërkuar. Pra që mos të dëmtohet si provë. Por fati që dalin nga gjitha prokuroria, gjykata, policia, të gjitha këto, kjo tregon që domethënë nuk funksionon tjetër. Pra jemi në kushtet kur mohohet nga Princ Leka që të ketë dalë video, mohohet nga prokuroria. Në mënyrë kategorike se s'ka pas as interes. Çfarë interesi? Po çfarë interesi? Më pas tashmë të bëj hetimet edhe të dalë një konklusion. Diçka që ne kemi mendime thjesht. Qoftë nga ku doli, nga diçka. Ne nuk mbajmë rolin e organit hetues. Është organi hetues i cili mbas materialeve dhe mbas teknikave të specializuara gjen edhe burimin nga ku
ka dal video dhe se si ka dal video. Për punimi asaj videos, do të jetë në proces në vijim. Do ta diskutojmë më pas avokat, sepse zoti Spahiu sepse ka vite që merret me këtë punë. Zoti Spahiu për shkak të çem do duhet të lëviz. Kam një pyetje. Jo, çfarë princip po bëjmë tre gjëra. Me princip të prononcoj vetë i nderuar, sepse ka shumë paqartësi dhe nëse ai ju niseni në kafanë, kishte pse ta vënë publike. A ka mundësi të çaroj? A ka mundësi më të shih? Kamera ja dëgjoj tre gjëra. Kamerat ta përfundoj sepse nuk dëgjohemi. Kamerat janë kërkuar nga policia e shtetit. Ka reagimi i parë i princit në atë video. Po, Dorian, kemi një mesazh të momentit të fundit nga princi. Jo, fal. Pra kamerat janë kërkuar nga policia e shtetit. E qartë. Këtë shikoje. Edhe në lajmet e Top Channel. Dhe sigurisht që kjo është edhe dëshira dhe është, si thu, shumë korrekt edhe princi, që thot atë dëshiroj që të shihen kamerat se ato janë gjithë ambientet e shtëpisë. Nuk është dëshirën e tij sepse është një kërkesë zyrtare. Tjetër, megjithatë thot, aksesi te kamerat e ka vetëm Elia. Po. Se kjo laj. Po. Pra aksesin te kamerat e ka vetëm Elia. Sepse ajo po jeton tashmë në pallat. Po mirë, tash u po them tash atë ti e je gazetare verifikoje ti sigoje. Po janë pra rrutja e anonimatit. Rrutja e anonimatit në polici e ka kërku princi. I ka thënë ose bën një kopje ai edhe një originalin e ka vet, duke ja kërkuar që nuk e duan publik. Pa dalur nga policia ka dalë publika. Kjo është. E qartë. Nuk është sekret jetë i morë. Vetëm fundi, në çfarë lutem, topalli. Filmi është bërë në datën 5 dhe video jashtë publikuar në datën 6. Jemi pra është publikuar një ditë më pas. Jo, nuk ka. Ka dalë po thon, ka dalë nga institucioni i policisë. Ka dalë princin në celular. Dëgjoj, thash se ka dalë nga institucioni i policisë, nga organi ligjbatues. A mund t'ju kërkoj një kështu si drejtuese e këtij emisionit? Tani ta zbresim çik bisedën në nivel më profesional. Do të shkojmë tek çështja e marrëveshjes ju e përmendët, sepse ishin në një marrëveshje për divorcin. Nuk kam ardhur këtu të bëj punën e prokurorisë, as policisë dhe të mbaj anën as kërkuin. Patjetër. Unë mbaj anën për një arsyetim ligjor të situatës. Ligjit dhe logjikës Margaritës. Tani, po kthehet biseda në një diskutim midis gazetarësh dhe ne se ç'a mendojmë ne, ç'a mendon gazetari. Nuk është ky thelbi i emisionit. A do flasim tani që mbi optikën e ngjarjes që ka ndodhur, çfarë do bëj ligji, çfarë thot ligji, sepse unë mendoj gjithmonë në çdo studio televizive për të ngjarjes që diskutojmë ka edhe një vlerë për publikun. Se për ndryshe nuk bëhen emisione. Pa diskutim, ky është qëllimi. Kështu që do ta trajtojmë çik emisionin nga pikpamja çfarë është dhuna në familje? Pse ne kena dhunë në familje? Si ti parandalojmë këto rast? Do të ndalemi si ç'a thot ligji patjetër, patjetër zonja Kola. Dhe pastaj as mos marrin përsipër bëjmë pumë prokurorisë as policisë. Policia ka për detyrë që kur i ka shkuar një video atje, dhe ajo video më vonë ka dalë, të investigoj si përpara. Është tashmë në hetim nga AMP dhe do të shkojmë në konkluzionin përfundimtar. Nuk ka këtu pozicione. Zoti Spahiu, a mund të pyes çfarë marrëveshje ka mes çiftit teksa është në prag të divorcit? Në lidhje me ndarjen e pronave, kujdestarinë e vajzës, a janë dakordsuar që vajza të qëndrojë me nënën? Edhe në këtë rast fatkeq që i lindi çiftit mbretëror, princi është treguar mjaft i kujdesshëm në gjithë hapat që edhe në këtë proces divorci të shkojnë të paqë edhe mos ketë probleme si për vajzën, si për pronën, si për kontaktet për edhe gjithë përzgjidhjen e martesës. Konkretisht, është nënshkruar para noterit marrveshja për zgjidhjen e martesës me dakordsinë e dy palëve. E dyta, është nënshkruar një kontratë përfshihet aty dhe ndonjë pronë mund të përzonjë pronë. Kjo është vetëm për zgjidhjen e martesës. Kontrata ka të bëjë edhe për pronat, edhe për trajtimin e vajzës. Martesa është kontratë. Dhe sikurse e thash, Elias nuk i takonte asgjë nga pasuritë patundshme të familjes mbretërore, se princi i ka të gjitha të trashëguar nga mbreti. Po. Por megjithatë, duke patur predispozitën maksimale, që pavarësisht divorcit, ajo të kalojë një jetë sa të jetë e mundur të mirë, edhe vajza me të gjitha detyrimet që ka, i ka dhënë, pra si pas kontratës, një sipërfaqe banimi rreth 300 metra mbas hotel Dajtit. E para. E dyta, i ka dhënë edhe një ambient për biznes. I ka dhënë edhe disa tjera, dhe më thanë, krejtësisht vetëm me dëshiren e ti.
dhe gjithë detyrimet e pagesës, jo përgjysëm, por të gjitha detyrimet e vajzës, ja ka dhënë që para disa muaj, do më thanë një shumë parash, vetëm dispozicion të vajzës, edhe do ta trajtonte me financa gjatë gjithë kohës deri bosh. Po, do të na marr gjatë kjo temë, do të shkojmë pas një edhe një sekond, edhe një sekond. Edhe një sekond, fal. Ne duhet ta trajtojmë, siç të tha avokatja, kjo në aspektin ligjor, por edhe gjithë këtë vëmendje që mori, sa është familja mbretërore. Po familja mbretërore, domethënë prandaj duhet edhe të sqaroj opinioni, se kjo është bën, sikurse thash, më njëherë u fut politika në lojë dhe segmentet politikës dhe segmentet e medjave për denigru figurën e princit. Do t'ju pyesim. Por në mënyrë kategorike nuk mund të thotë kjo. Po absolutisht. Publicitet kthehemi pas pak.